Sepse flet vetëm ai, kryeministri shqiptar. Po, dhe kur flet ai, ne në fakt duhet të dëgjojmë. Që si? Duart rrokitje jo, orkestra sigurt let, duart rrokitje të leta, sepse ka mbledhje këtu mbrapa. Kryeministri Vendit Edi Rama. E ndjekim, e ndjekim. Avash. A njënë si ka pak buzete. Si me shime, sigur ka kafshu një rikës. Kuda është buzete? Imagino, është kuda 16 kaqe, edhe prap 20.000 vende ka stadiumin. Më shumë veta të mbaj kuda se sa stadiumin. Po prasa. Ma, të rëguni dhe mund këtë bërë saletën që të qeshë dhe unë. Ne po qeshim nga halli. Andaj, ju kam thirur sonë të këtu, që ju t'i mbyllë një gojën popullit, unë t'ja mbyllë gojën juve. D'akord? Faleminderit dashur qytetarë që kini ardhur sonte në këtë gjest publike, me dyrë t'hapura... Ej, ishi duat, ishi duat, mos prek, mos prek! Lutëm shumë, ikande, ikande! Zotë i kërë ministrë! Ikande, lutëm shumë, mos prek me dorë. Qa është këmë, ma, diljashtëma. Diljashtëma, qa do këtu? Diljashtëma, ma, diljashtëma. Pse daljashtë? Pse daljashtë? Jo, po, së thashtë është unë. Po, që the? Thashtë daljashtë, a i që i thotë këti të daljashtë. Kush, ma di gartë? Po. Zoti kryeministër, a është dëgjes publike? Po. Por se nuk më lejon të ri? Por kë ke votuar në 2013-ën? Por jo. Atërë ullurri. Po. Atërë flisë një arkitekt që da gjojnë gjithë se si është kjoj projekt për stadiumin. Po, nërë, do flasin? Po, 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 flasin? Po, po. Oke, në regull. Shiko, zoti kryeministër, nuk është se, unë nuk është se... Nuk është se qa, qa? A? Nuk është se ky është i keq, a? Ma dje është i shkëllqyër, do të thoshja, dhe të them të bëjmë dy herë, a? E bëjmë do të dy herë? E bëjmë dy herë, e bëjmë. Të bëjmë nga dy herë, po që. Seriosisht e keti? Shko si po më të rritë nduart, më lëratë. Seriosisht e keti? Më lëratë. Po jo, më të shtim falë, me thëmë drejten, ti themi gjëra si që janë. Pa tjetë. Mua nuk më intereson që ofse dikujt këtu i djegë, të regojmë punën tonë, profesionisti jemi, me thënë drejten, kjo të ashti, të flasim hapur... Shqip qikë se më duket se të rdi mesaj. Nuk ka ardhë mesaj se... O, grunë e kënë bashki, qunin ministri, ti ullë breket. Atere, qëfar me ndimi këti për stadiumin? Harova. Harova. Po je dhe arkitekt. Po si s'të vjen turma, pëse nuk e thua të vërtetën? Po nuk duhen 5 vite shkollës tuaj për ta marrë veseja bënë mu që më shumë duhen të bënë edhe palo kull se sa stadiumin. Qa në bëkot si profesionisti këtu, 4 super arkitekta këtu, qa në fërkot qa? Ti super arkitekt? Pa ma unë. Më raft pika, o zoti ma, ti super arkitekt? Unë, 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 A mund të bëj vetëm një pyetje, do bëj vetëm një pyetje, zotë kryeministër. E do të rishesh. Vetëm një pyetje. Dakor. Nuk ka më sheshe për qendra tregtare që po e bëni ke stadiumi, apo nuk ka më sheshe për stadium që po i bëni brenda një qendre tregtare? Re, ky është... Ore, unë se kuptoj, ti çfarë je anti-shqiptar, lëre mor zotri, lëre të të ecim për para qendra... Ditë për jashtë. Ditë për jashtë. Ditë për jashtë. Ditë për jashtë. Një sekundë, të lutëm shumë. O, zotë me qira, e keni gjetur këta? Ju lutëm shumë, unë e dua stadiumin më shumë se çdo t'i vëndin tënë. Edhe t'ju vitë turë se keni 25 vite që nuk keni bërë një vepër publike që t'mbajet mëndë. Po, keni bërë vetëm palate, beton,
Po, po. Dhe ai pallati me shigjeta nuk është merita juaj, jo. Jo, jo. Është merita e atij Bojaxhiut që pa dashje bëri një shigjet, pastaj u mendua, tha po bëj edhe një tjetër, po bëj edhe një tjetër, domethënë që të dalim të gjithë nga Tirana. Ti u vi turp. Dil për jashtë. Të vi turp. Unë dal për jashtë. Dil për jashtë. Të gjithë publikut. Dil për jashtë. Dëgjoj. Ti dëgjoj për jashtë. Vazhdo. Jo vi zot. Jo vi turp. Jo vi turp. Jo vi turp. Të duhet 10 bodyguard më tjetër. Kam popullin, 200 qytetarë këtu, ju vi zor, ju vi zor. Dile ndërsir, dile asht. Tani që jam më i qet, që i ku dhe i, besoj e dini për çfarë kam thirrur këtu, a? Po, na keni thirrur të bëjmë një oponent serioze për këtë projekt të këtij stadiumi. Është po të pyet ty më dha. Unë e kam dëmenin atë, ju kam thirrur këtu që të më gjeni me që jeni arkitekt raste të tilla ku ka kull mëna në stadium. Po si t'ja bëjmë se s'ka, si t'ja bëjmë, si t'ja bëjmë, si t'ja bëjmë. Ha! E bëjmë me Photoshop. Me Photoshop. Oh, nuk e bëjmë dot, nuk e bëjmë dot. Pse? Na qeshin studentët e shkollave, nuk e bëjmë dot. Pse njohin Photoshopin këtu në Shqipëri? Po vëlla, këtu më shumë njohin Photoshopin se sa shqipen. Ti, çau ti në tregoçi. Çau na foli çikti. Nga ana estetike, si të duket? Që nga ana estetike të është shumë mirë, po... Kjo? Nga ana strukturale? Edhe nga ana strukturës është shumë mirë, në tërsi është shumë mirë, po... Nga ana funksionale? Po edhe nga ana funksionale është shumë mirë, ja, shikoj, po... Qa? Qa? Në fakt, në fakt, ke drejt. O, shi, shi! Se, 16 kate... Po, pra! 16 kates? Në fakt, e kam vendosur tani. Po, pra! Ta bëjmë 36 kate. Ha? Ja. Në fakt. Ate, e nxjerrin votim kush është pro? Miratohet kundës ka, falenderit miratohet.